klesh aty polis me këmish, me mëngë gjatë. Pra, do të thënë, ideja është... Jo, unë nuk mendoj që është problemi policisë. Unë mendoj që këtu policia duhet ndahet nga influencat politike dhe të bëjë detyrën e vetë. Bësh detyrën e vetë, do të thotë, mos marrësh komand nga ministri i brendshëm, po të marrësh komand bile as nga drejtori i policisë. Jo, ka një gjë. Të marrësh komand nga komandanti i tokës tënde. Turma është e gërmuar dhe jo, atëherë, jo, komanda politike në këtë rast është mos i ngacmoni, mos i provokoni. Jo, jo, një sekond. Patjetër, ka një interpretim tillë. Zoti Prota, jo, nuk është interpretim. Zoti Prota ata mos bini prej provokimeve. A është provokim kur të hedhë Molotov? Po kjo mund të interpretohet siç interpreton ti që ka një komunikim politik, po ka mund të jetë edhe komunikim teknik që mos ta gravohet. Ja, por ta thot Karamuçi që vetëm teknika nuk është. Ti nuk mund të trajtosh, ti nuk mund të trajtosh ata që të hedhin Molotov, ti trajtosh por e di që ka Molotov aty atje, mund të lër policë atë, domethënë. Edhe policia ka nuk e bën shtetin atë policë. Ky është momenti aty ja pesë policë lën fatin e tyre. Atëherë shiko, 2-3 policë, shiko, 2-3 policë. Shiko, mos provokimi tu. Dakor, se unë thash, ata nuk janë trajnuar sa duhet për të mbrojtur veten. Por ka edhe element taktik. Jo, po them trajnimin, ajo është urdhër, pra, kush ka hartuar planin? Jo, urdhër po flasim. Kush ka hartuar planin? Ka pasur një plan të posaçëm operacional, që trupat duhet lëvizin nga një godinë tjetër sipas procesionit të protestuesve. Tani në momentin, tash këtu jemi te momenti se ne kemi qenë live, kemi transmetuar gjithë procesionin. Po, të kuptoj. Po. Dhe ato janë të hedhura, Molotovët e tek Ministria e Brendshme. Po. Fillimisht u hodhën tek kryeministria. Okay, apo jo? Pa. Pra ti e ke sinjalin e parë që ta janë kanë Molotov. Ta e dini që në fillim që do po po them, nëse nuk e di e ke marrë vesh se ti hodhën aty. E ke që të dogjën godinën e Partisë Socialiste dhe pastaj erdhën tek Ministria e Brendshme. Dhe në momentin që ti këta ti, për çfarë lehat ata policët e shkretat e me këmish? Ata kanë qenë që në ora 5 aty. Policët e objekteve? Po pra, këta kanë qenë që në ora 5 aty, ndërkohë që gjithë forcat e tjera që u vendosën pastaj, duke parë që u sulmua dhe Ministria e Brendshme, vinin nga kryeministria në drejtim Ministrisë Brendshme. Pra, po fitonin kohë. Unë e kam marrë që ti kur ti shikon që Ministria e Brendshme, Drejtoria e Policisë nuk mbron policët vet, çfarë thotë ai qytetari shkretot për që polici duhet mbrojmë? Normale. Këta nuk ishin të përgatitur për aq shpejt sa mund ndodhte ky sulm, sepse forcat i kishin më tutje. Ajo është pjesë e një. Nuk e besoj se përgatitur, por është ajo politika që okay, jo, jo, kemi kujdes. Ajo është pjesë e provokojnë njerëzit. Do të thotë që janë mbrojtur pra, sepse jo, ata mbrojtur nuk janë, do ta shtaktejmë pamjet. Jo, jo, ata që janë me mish. Jo, ata që janë, jo ninja, ata që janë me shkretë. Aty është bërë një kam uniformë, ata kanë. Aty ka shkuar çarta ai. Çfarë janë? Aty ka pasur një, aty ka pasur një mungesë koordinimi për lëvizjen e trupave, vetëm kaq. Po janë rrezikuar këta, që kanë qenë objekte, është vërtet. Unë dyshoj, po mbas 10 minutash, mbas 10 minutash, ideja e trajtimit. Ky gardi kanë qenë vetëm policë të PNSH-s. Të Molotove është ide e gabuar, mendoj unë. Sepse mund të rrezikoj jetë njerëzish dhe mund të sjellë pasojë të tjera. Jo, ajo është më rënd aty se kanë vajtur edhe të dera, i kanë goditur, e kanë shkelmuar derën 2-3 veta, ha. Mund të mohim një fakt që protesta mund të gjuhë me sukses. Pra, fakti që s'ka ndodhur asgjë, do të thotë që ka një sukses në menaxhimin e saj. Mund të me sukses ata vetëm që fillojnë. Ata mund të ishin djegur aty. Mund të ishin djegur rastësisht që kanë bërë. Absolutisht gjithmonë ka mundësi për të ndodhur një gjë më e rëndë, por fakti që kishin marrë masa për dyshuar zjarr. Po ishin djegur ata, do ishin për fajt të policisë. Jo, pra, ka qenë risi. Jo për fajt protestues, protestuesi aty do bëhet. Fa jo, po për gjësi ligjore patjetër. Fal, ata kishin marrë masa për dyshuar zjarr. Tani aty gjithmonë në protesta kësaj natyre ka një vit holl ndarse midis kalimit të le themi të drejtave të detyrimit secilës nga palët. Dhe policia është përpjekur për të mbajtur një vit holl që as mos i provokonte sepse qartësisht kanë dhënë mesazhe që e kërkonin këtë provokim nga policia. Ishte provokim aty tash. Më fal. Unë mendoj kështu, e kërkonin të provokim nga deklaratat politike të paraprake të protestës, ata e kërkonin këtë provokim për ai ftonin policinë që të bënte veprime të natyrë në mënyrë që ta agravonin veprime të tjera. Dhe policia në gjykimin tim Mervinit korrigjoi se është më jo më të lutem. Po vetë ata më që por jam duke thënë që policia ka mbajtur një fije e cila rezultoi me sukses. Me vetë përmbajtur. Pra e vetë përmbajtur, nuk i provokoi, nuk u prodhuan dëme të jashtëzakonshme, siç fakt pritej.
Pra, e duke fol me një palë që ka drejtuar pistoletën, thonjë za ti, e duke përpjek që as mos ta provokosh e gjuhe, po edhe mos ta rrahësh, po edhe truash veten. Pra, nuk është kaq e thjeshtë. Dakor, vetëm se duhet shkojmë në një... Edhe një gjë tjetër, që për shumë, përdorimi gazit duhet shumë i tepruar, domethënë. Kjo pastaj është shumë teknikë. Unë nga se tash un kam provuar, unë kam provuar vetë çfarë lloj gazi është ai. Ndoshta ti s'e ke provuar. Jo, unë kam provuar me 21 janar. Ai është gaz që të lum mësh, të mbyt. Do thënë, duhet tjetë qikë me kursime, se aji gaz mund të vrasë, më ka njërës mund tjetë asfiksisë. Aji nuk i dhe për ta përbaluar. Mund tjetë nuk kemë probleme me asme, me tjetë të ti smunda jetë është atë e shumë. Të lutëm. Ata që organizojnë protestat, ka i gjoshë, ka i gjoshë, me përboja, ta njërës duhet të thonë të një lartë. Më të shkonin protestë. Zakonisht, kur organizohet, kur ka protesta, do t'i lajmërosh. Ka protesta të organizuara, po këta stanë asnjë gjë. Se rradhë u hodh më pak, po për mua u hodh kot, sepse nuk ishte ne rrezik për gaz. Pra ishte, nuk shkoi drejt aty konfrontimi sa ti dhe gaz, por herë tjetër kanë hedhur për rrugica, i kanë hedhur njerëzve në për ke Klodian Rashe, kanë qenë. Ja kanë hedhur brenda në këto shkallë të pallateve, domethënë, ai aty vdes më, se aty ti je mbyllur. Protestuesa janë futur njerëz për shkallë, hy gazi brenda shkallë. Rasti ekscesiv që pati ishte hedhja e bombave në mënyrë pa kontrolluar të gazit lëcjedhës tek parlamenti, ku nuk pati ende një sulm dhe u hodhën shumë. Po aty është një referoni të Pandaj themo shiko, kjo më duk se insinuar kjo pjesa, domethënë bën drejtë plot. Ato kanë një manual, të lutem, ato kanë një manual se për çfarë sipërfaqe dhe metër kub bëhet fjalë për secilën prej bombave që hidhet. Mirë, po duke dhënë komandën drejtori përgjithshëm, sa i jep komandën për hedhjen e gazit lëcjedhës. Ai këta hedhin dot prit, këta e shpërndajnë që është dhënë komanda. Po aty mund të jenë 5-6 pushk speciale që janë për hedhjen e gazit. Nuk mund të gjuajnë të pesta më njëherë 2-3 herë, se i bie 15-20 cop. Të krijon probleme, të krijon asfiksi. Madje ajo është e rrezikshme në përqendrim të lartë, është e rrezikshme për persona që vuajnë nga mushkërit, nga zëmra etj. Mund të kalojnë kolaps. Pra, duhet të ketë një normativ dhe trajnim, ashtu si thatë Sokoli. Duhet të ketë një trajnim për edhe për këtë, që në çfarë kushtesh dhe në çfarë hapësire hidhen këto. Kaq shumë, kaq të dëndura. Edhe çfarë cilësia. Megjithatë pyetja shtrohet pavarësisht temi forcës politike të majorancës dhe dobësisë politike dhe krizës të opozitës, a mund shkohet kështu në zgjedhje? Për këtë plasim një herë pas publicitetit.